e kisha nisë të ju thonë që kur Gjakova është mirë, kur është komuna mirë, komuna jonë mirë, edhe na kemë u konë mirë tonë, tonë bashkë kemë jetu ma mirë, edhe nësë është kështu s'kemë kur far rrugë tjetër për posë se me bo matë mirë, me bo të në herë të sa matë mirë që të mujë vendin tonë, njërë që na me jetu ma mirë, se cili prej neshë. Mundi ma mirë, me i dashtë ma shumë miqtë, familjarët, kolegët, një respektu një tjetërin ma shumë. Për me bo këtë punë, duhet me punu bashkë, edhe kem nisë gogja kohë mu mundu për çdo ditë, me dhonë diçka prej vetit, për komunën tonë, për qytetin tonë. Po, kësaj rrëve e kem një farë shanse që me siguri, me gjenerata, kem harru kur e kem pasë kësisuaj. Qysh tash në fillim, mi respektu ma shumë njëri tjetërin dhe se cili prej nesh mundi ma mirë. Unë që aduna mi o thonë sot juve është që kretë që kem me bo, prej ditës kur kryhen zgjedhjet, po ju kalzoj që kem me fitu, prej asoj dite, për çdo ditë kem me qenë bashkë. Kemi qenë bashkë me njëri tjetrin, se gjithë bashkë kemi bo komunën tonë më të mirë. Nuk e bojnë një njëri, nuk e bojnë dy njerëz, po bojmë na tonë. E di që ka me punu për çdo cept Kosovës, po ju tregoj që Gjakova pak ma shumë ka me pas nevoj për një vëmendje kësoj rrodhe, edhe absolutisht jo mi bindun që kështu ka me ndodhë. Nderuar Gjakove, do t'jemi afër jush në çdo segment tjetës që t'ja vlerësojmë shërbimet, që t'ju mbështesim fuqishëm. Nuk do t'lajmë segment pa investuar në komunën e Gjakovës, duke filluar në punësim, duke filluar në infrastrukturë, në shëndetësi, në arsim dhe gjitha jo që quhet mirëqenje sociale. Jo, siguraj që kjo qeveri ka me mërit e shtetari. Inderum, kryetar Ardian, je Gjakovës, je për Gjakovën. Kudo që ke qenë për Gjakovën, edhe zdo herë s'ke harru prej ku vjen, ku shje, edhe pse ke punu në Prishtin, kur s'ke banu në Prishtin. Nëse njerës që marin besimin, nuk din, me kalu në veprim, me zbatu ato që në planifiku. Jo veç me marë një vendim, e me unis, po me mri dherit e qytetari, për këte ne jemi vanu ka shumë. Këj ka mungu Kosovës shumë. Qeveria që e kam përnderë me uheqë, tani e bon këtë dalim. Qeveria Kosovës dhe ma në menta, nuk është vetëm fjallë. Planifikon, vendosë, e një zbatimin, por i kushtohet zbatimin dheri sa të mërin të qytetari. Shumë tema qeverisët venit jenë jetike, gjendje në energji. Mos efikasiteti ju në energji, shkaton dame humbje që sta mërmenja. Me energji funksionon këtë jetë ajonë, edhe ekonomia. Me energji funksionon edhe planet e dikuj, a me investu në herë në venin tonë. Imaginane, si kushe ne, kolapsojshim në energji. A 14 mui kemi pas humbjet për dëshme, kemi hargju qymyrin që ka qenë rezervë për dimër. Tani, eskavatorët punojnë, po i kanë dy punë, një me idhonë energji që me prodhu sëtë për sëtë, e dy do të me punu me orë stesh, e me kapacitet stesh, me mujtë me kju rezerva për dimër kërën momentet e krizës. Du vesh liberalizimin, po du statusin e kandidatit që liberalizimi është veprimi parë, edhe që nërkuptohet që së të kanë bo që rakë kur të jetën, po është veprimi duhurin, nevojshim i dhejtë dhe du të më ardhë me njëherë. Jo 22 veprime qeverishe, se cila i ka të nën veprime. Nëse seriosisht fillos batimi t'yre, nëse na mujmë para funit t'i viti me raportu, kur bëhet raporti i progresit për Kosovën, na për para me që, duhet në tëtorë me pas rezultate, unë një siguroj që i vendimi për liberalizimin e viza, o s'ka me shku gjatë. Momenti është. Dhe mos ne janë